Jemi rikthyer në studio me mua është bashkuar ish deputete Lëvizjes Socialiste për Integrim, zonja Silvi Caka. Përshëndetje edhe mirëmëngjes. Shumë kënaqësi që jeni rikthyer në 7:05. Mirë, nisim me paketën anti-KÇK, e cila duket sikur është edhe temë kryesore diskutimi e këtyre ditëve në Shqipëri, duket se ka shumë kontestime nga opozita dhe në pak rasteve përfaqësues majorancës kanë thënë ju që deklaroni që kemi probleme krimi dhe korrupsioni në vend, tani duket sikur jeni në mbrojtje të krimit dhe korrupsionit element të kriminal. Ose mund të themi të kundërtën. Pse ka shumë kontestime për paketën anti-KÇK? Ose mund të themi të kundërtën, ta nisim pikërisht, domethënë një qeveri që pretendon që krimi ishte në ditët e saj më të zeza dhe që në ditët më të këqija krimi ishte në ditët më të këqija të tij dhe qeveria ishte në ditët e saj më të mira. Praktikisht ne doli me një masë tepër radikale e cila e tregon edhe një herë atë që ne kemi thënë që krimi është në ditët e tij më të mira realisht. Ajo që ne na ka shqetësuar nuk ka qenë fakti që pse po ndërmerret një iniciativë për të luftuar krimin e organizuar, për të parë pasuritë e paligjshme të këtyre njerëzve dhe mënyrën se si ato i kanë vendosur këtë pasuri dhe megjithatë se si i ruajnë këtë pasuri. Ajo që na shqetëson është shkelja me dy këmbët e drejtave të njeriu, sepse realisht kjo është një masë ose mënyra se si është konceptuar pra ky akt normativ, i cili unë realisht shpresoj që të mos bëhet ligj nga parlamenti, është mënyra e mbivendosjes së të gjitha kompetencave, mënyra e dublimit të institucioneve të ndryshme dhe mbi të gjitha anashkalimi i institucioneve të reja të drejtësisë është ajo që realisht më vë në pikpyetje për sa i përket zbatimit edhe qëllimit të mirë. Sepse duket në thelb Pranvera sikur është thjesht një akt normativ i cili ja u legjitimon pasurinë këtyre njerëzve, të cilët kanë një të shkuar kriminale apo që janë ende në një akuzë, sepse në momentin që unë jam shumë e bindur që kështu do të shkojë realisht, në momentin që mund të bëhet një sekuestrim apo një ndalim nga punësit e OFL-s ndaj këtyre njerëzve apo një heqje e pasaportës, ti kufizohet e drejta për të lëvizur. Pra, të gjitha këto do të kundërshtohen pastaj në gjykat, sepse ata njerëz praktikisht e din shumë mirë që me një kërkesë në gjykat do t'ju kundërshtohet qoftë masa e sekuestrës, dhe të gjitha këto nuk bëjnë asgjë tjetër përveç se ja garantojnë edhe një herë të drejtën e pronësisë, për shembull ndaj këtyre pronave që i kanë të vendosura me para që janë gjeneruar nga krimi. Po pse duhet të bëjë? Për zhurmë, për retorik, për çfarë do të bëhej në qoftë se kjo do të ishte thjesht një... Unë e kam thënë edhe diku tjetër, në fakt unë mendoj që kjo është arsye kryesore, pra t'ja u legjitimojnë pasurinë, sepse ka pasur shumë kontestime dhe nga ana e opozitës, edhe nga shoqëria civile, dhe nga analistë të ndryshëm, njerëz që janë të botës medias e të gjitha, dhe është artikuluar gjithnjë që bota e krimit, domethënë i ka vendosur gjitha këto pasuri, jo vetëm për shkak të parave që janë gjeneruar nga ajo botë e errët, por mbi të gjitha sepse kanë pasur një mbështetje jashtëzakonisht të madhe nga ana e funksionarëve më të lartë të politikës shqiptare. Dhe kur flas për politikën nuk flas vetëm për partitë, por dhe mbi të gjitha për institucionet. Ne kemi shumë institucione, ne kemi praktikisht edhe një bazë ligjore shumë të mirë lidhur me gjurmimin dhe hetimin e këtyre pasurive. Por fakti që nuk ka funksionuar deri tani nuk do të thotë që ne duhet të nxjerrim një masë të jashtëzakonshme që shkon në shkeljet kushtetutës, që shkon në shkeljet ligjit për të hetuar pasuritë e këtyre njerëzve. Pra, ori vëm në punë ato institucione që deri sot po flenë, siç mund të jetë Drejtoria e Parandalimit dhe Pastrimit Parave, siç mund të jetë Prokuroria e Përgjithshme, policia në vetvete. Pra, nëse do donim vërtet realisht që ta luftonim këtë gjë, atëherë hajde të reformojmë edhe një herë institucionet dhe të shohim se ku mund të bëhet ndonjë ndryshim ligjor, po jo të nxjerrim një akt normativ që shkon në kundërshtim të kushtetutës, në kundërshtim të ligjeve dhe që e thash edhe një herë dhe që mbi gjitha dublon institucionet. Sepse praktikisht aty ka veprime proceduriale të cilat bëhen në një moment nga OFL-ja që do duhet të bëheshin nga policia, reparte të ndryshme që ka vetë policia e shtetit, që mund të bëhen nga SPAK-u, që mund të bëhen nga prokuroria e përgjithshme apo prokuroritë e tjera që nuk është pikërisht struktura e posaçme antikorrupsion. BKH-ja në momentin që do të krijohej, pra janë shumë apo edhe Drejtoria e Parandalimit Pastrimit Parave apo Inspektorati i Lartë i Deklarimit Pasurive, pra janë shumë institucione të cilat çfarë do bëjnë tani, do flenë? Pra do vazhdojnë të flenë sepse krijuam OFL-n, pra është gjithë kjo gjëja e përplasjes procedurave, përplasjes së afateve dhe përplasjes mbi gjitha të kompetencave që unë mendoj që do ta dështoj
praktikisht unë e shoh të dështuar që nga lindja si akt normativ. Sepse kemi edhe një gjë, për shembull, ne kemi disa afate brenda këtij akti normativ të cilat nuk janë parashikuar në kodin e procedurave penale, as në kodin e procedurave të tjera. Dhe të gjitha këto afate e vendosin, për shembull, marrim rastin konkret, e vendosin spakun në detyrimin që të veprojmë me shpejtësi. Po duke u marrë me këto çështje kemi sa çështje tjera më të mëdha që do harrohen, siç mund të jenë dosjet 184 dhe 339 apo korrupsioni i funksionarëve të nivelit lart. Pra duke u marrë me këto çështje të vogla, harrojmë këto gjërat e mëdha. Dhe kjo mund të jetë edhe një nga arsyet pse u prezantuar në këtë kohë dhe me akt normativ dhe jo. Dhe edhe një gjë tjetër që ne normalisht na shton pikë pyetjet ishte pikërisht momenti se kur u prezantua, u nis me urgjencë të madhe në nëntor, nëse a kishim një urgjencë? Sepse tashmë u ndërtua arkitektura. Jo, realisht unë nuk mendoj që ishte kjo, unë mendoj që ishte një tjetër gjë. Në fakt, ju nëse e kujtoni draftin fillestar, nuk e di nëse ju ka rënë në dorë, drafti fillestar ka pasur të përfshirë politikan, drafti fillestar ka pasur të përfshirë gjyqtar dhe prokuror, më falni, ka pasur të përfshirë njerëz cilët ose subjektet që janë aktualisht të parashikuara në këtë projekt ligj dhe pastaj erdhi në një formë tjetër që ishte pikërisht me njerëz që janë ose kanë qenë të arrestuar, ose që janë në akuzë dhe janë shmangur politikanët, janë shmangur dhe gjyqtarë dhe prokurorë. Po, gjyqtarët dhe prokurorët mund të jenë subjekti i këtij ligji, mund të... Unë gjykoj që jo, sepse gjyqtarët dhe prokurorët janë tashmë duke ju nështruar një procesi. Pra ata janë futur në filtra ose në shorte të ndryshme, ende mbase nuk ka ardhur data për shortin. Ky është një gabim i të gjithëve praktikisht për aq kohë sa reforma ndrejtësi do duhet i kishte dhënë efektet e saj të para, nuk po jep efekte, po vazhdojmë akoma të merremi me vetingun kur duhet kishte përfunduar. Ndoshta 2 vite përpara, jemi 4 vite gati pas miratimit të paketës ndryshimeve në Kushtetutën e Shqipërisë, edhe të ligjeve organike që rregullonin ligje ndryshme ose institucione ndryshme të reja të drejtësisë, jemi 4 vjet pas dhe çfarë është bërë, ne vazhdojmë akoma të kemi më shumë se gjysmën e gjyqtarëve dhe prokurorëve të pafutur në procesin e vetingut. Dhe ne nuk mund të bëjmë dublim të institucioneve, ne nuk mund të bëjmë dy fishim të kompetencave. Pra, o do ta bëjnë institucionet e vetingut kontrollin e pasurisë, të pastërtisë figurës, të profesionalizmit të këtyre njerëzve, o do ta bëjë OFL-ja. Po, por sa kohë nuk ka një gjykatë kushtetuese funksionale, kjo është një çështje dhe kjo është një Kjo ka qenë ajo që ne kemi ngritur me forcë realisht gjithkohën. Mungesa e gjykatës kushtetuese sjell pikërisht këtë. Sjell pikërisht këtë ligj, këtë akt normativ i cili është në kundërshtim kushtetutës, në kundërshtim të ligjeve. Do të sjell projekt ligjin që është miratuar, më falni të njëjtën e kaluar në seancë plenare për sa i përket përgjimit ambiental të gjithë qytetarëve nga policia e shtetit, pa kërkesë në prokurori, pa vendim gjykate. Pra janë të gjitha këto që ne po na çojnë drejt një diktaturë moderne, e cila jo domosdoshmërisht do të vinë në format, po unë gjykoj që është duke ardhur në format që shqiptarët tashmë e kanë parë. Janë një sër strukturash policore të ngritura, kam thënë ndoshta edhe këtu në studion tuaj, ose ndoshta në studio tjera, nuk ndjes për inkoherencën, e kam thënë dhe diku tjetër. Pra janë prezantuar një sër strukturash policore të cilat nuk bëjnë gjë tjetër përveç se më kujtojnë, të paktën me çfarë kemi të dëgjuar, ose edhe për shkak të moshës nuk e kam përjetuar atko. Po çfarë kemi të dëgjuar nga prindrit tanë apo nga njerëzit tanë të afërt që janë pikërisht struktura të ndryshme policore që nuk e di për kujt i hyn në punë, të cilat nuk merren me krimin, por merren me jetën e njerëzve. Dhe mua nuk do të më vi as pak, ne jemi një vend shumë i vogël, Pranvera, mua nuk do të më vi as pak çudi që një polic më se i zakonshëm me gradën më të ulët, ndoshta për shkak të një inati personal që ka me ty apo me mua, dhe meqense e ka mirë me shefin na fut në përgjim ambiental, 3 muaj, dhe ndoshta për ta përgjuar dhe pak më shumë ta përdor edhe një 3 muaj tjetër, dhe mua nuk më vjen as pak habi nëse këto materiale nesër përdoren për shantazhim të njerëzve. Edhe pa u përdorur nga institucionet. Edhe pa u përdorur ndoshta nuk përbëjnë vepër penale, po mund të ketë aty diçka që mund të shkatërrojë jetën e njerëzve, mund të shkatërrojë familjet e tyre. Dhe këto janë ato çështje që personalisht i gjykoj si shkelje të drejtave të njerëzit. Pra ne kemi tejkaluar atë që Europa e quan vit kuqe. Mirë, nëse përqendrohemi edhe më shumë tek çështjet politike në vend dhe të diskutimet për sa i përket reformës zgjedhore, ju jeni tashmë në një tryez ku opozita ka prezantuar edhe ato 3 draftet e saj javën e kaluar dhe ka rënë në sy 100 ditë një qeveri kujdestare. Të paktën deri tani nga mazhoranca duket se janë kundër një iniciative të tillë, çfarë do të ndodhë? Do të jetë ky një shkak për bllokim të diskutimeve të mëtejshme të reformës zgjedhore?
zgjedhore apo do të kaloj edhe pak të kusht, le themi, ose pak të propozim të opozitës? Besoj ju i kujtoni shumë mirë sepse edhe, domethënë pa dashur që t'ju vendos në pozitë, po edhe ne i keni përmendur shpesh herë faktin që ne kemi pas sa kushte për të ulur në kryezën e reformës zgjedhore dhe pastaj dashje pa dashje ne hoqëm dorë nga ato kushte për të ulur. Dhe unë mendoj që ne hoqëm dorë nga disa kushte për një arsye shumë thjeshtë, që kjo është një gjë që i duhet Shqipërisë në këto momente, është e kërkuar nga nga ndërkombëtarët, nga Bundestagu, nga Bashkimi Evropian në tërësi, domethënë ndoshta nuk është e shkruar, por në një farë mënyrë është e kërkuar dhe mendoj që është momenti që vërtet ne e pranuam këtë gjë, por ka ardhur një moment për të vendosur disa kushte tjera dhe kjo është pikërisht një prej tyre. Edhe arsyet janë tashmë të thëna, të ezauruara, ne gjykojmë që me këtë qeveri është të pamundur të shkohet në zgjedhje. Duhet patjetër një qeveri kujdestare e cila nuk firmos çdo ditë PPP, nuk firmos çdo ditë koncesione, nuk bashkëpunon me krimin në mënyrë masive, nuk tenton të kontrollojë jetën e qytetarëve, të mediave dhe kujdo, edhe të drejtësisë, kujdo që të ketë mundësi kapçat kapësh, kjo është pikërisht, domethënë, nëse ka një strukturë që mund t'i referohemi me këtë term është pikërisht qeveria aktuale. Edhe kryeministri, sigurisht bashkë me ministrat e tij apo edhe me deputetët. Dhe për këtë arsye ne kemi menduar që qeveria kujdestare do të jetë pikërisht ajo që do t'i japi jetë dhe do të ketë mundësi për të krijuar terrenin e gatshëm për të zhvilluar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Po pse mendoni se do të funksionojë, sepse kjo është një gjë e provuar në Shqipëri në 2017 dhe nuk funksionoi? Unë mendoj që nuk është puna se nuk funksionojnë në 2017, ne jemi në një realitet tjetër politik. Nuk e kishim të realitet kaq të rënduar të paktën për sa i përket kriminalitetit në 2017. Në 2017 filluan të prezantoheshin masivisht kriminalët në lidhjet e tyre me politikën. Dhe mendoj që edhe në monitorimin e faktorit ndërkombëtar, po sigurisht edhe në vigjilencën shumë herë më të rritur dhe të opozitës, mendoj që kjo do të funksionojë realisht dhe do të jetë një masë e cila sigurisht që do të ketë efektet e veta të paktën për sa i përket zgjedhjeve. Se pastaj, domethënë, një qeveri kujdestare ne e dim shumë mirë që i ka kompetencat e veta i ka pak a shumë të limituara, domethënë është e fokusuar vetëm për diçka, nuk ka shumë të drejta që supozojmë tek firmat që hedhin ministrat e tjera. Domethënë pak a shumë ne e dim se si kanë funksionuar edhe qeveritë e tjera tranzitore apo kalimtare apo i vendosim terma nga më të ndryshmet. Dhe për këtë arsye unë mendoj që do të funksionojë, pra sepse edhe vigjilenca është më e rritur dhe faktori ndërkombëtar është gjithmonë edhe më shumë prezent në politikë bërje. Dhe për këtë arsye them se do të ketë një ndryshim të paktën për sa i përket organizimit të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Por nëse majoranca nuk e pranon, do të vazhdoni me diskutimin me pjesën tjetër duke anashkaluar? Ne kemi vendosur disa kushte që në fillim, në momentin që u ulëm në ato tryezë, pra hoqëm dorë nga disa kushte dhe vendosëm një kusht që ishte që do të pranohej pa diskutime çdo propozim i çuar nga opozita. Në momentin që nuk pranohet, atëherë gjykoj që nuk ka më vend për të diskutuar. Ne do të vazhdojmë të jemi në tryezë, po do të vazhdojmë që të këmbgulin pa diskutim në pretendimet tona, sepse ne gjykojmë që janë të drejta dhe më shumë se gjysma e shqiptarëve gjykojnë realisht që janë të drejta. Unë gjykoj që nuk është gjysma realisht, mendoj që është shumë më shumë. Shqiptarët kanë arritur një moment që ndoshta nuk e shohin ose nuk gjejnë dot forcën ndoshta për të ngritur dhe për të kundërshtuar diçka, por në momentin që ne ja ofrojmë të mundësi patjetër që dhe ata. Dhe pas miratimit të reformës zgjedhore në mes të muajit mars, që është shumë afër, është gati pas muajit, çfarë do të ndodhë? Cili është plani i opozitës? Opozita sigurisht që do të shohë në mënyrën se si do shkojë reforma zgjedhore. Nëse reforma zgjedhore nuk do të miratohet me propozimet që ne çojmë, atëherë patjetër që do të ketë përshkallëzim të masave që kemi marrë deri tani. Pra, patjetër, rrugtimi evropian është harta që ne kemi ndjekur deri më sot dhe e kemi thënë këtë gjë, që nga momenti që u mor vendimi negativ për çeljen e negociatave me Shqipërinë pra në tetor, ne kemi bërë të qartë që rrugtimi evropian është fokusi ynë kryesor dhe do të vazhdojë të jetë. Pastaj do të shihet sigurisht edhe samiti i Zagrebit dhe besoj që edhe kjo do të ndikojë në mënyrën se si do të përshkallëzohen masat e marra nga opozita. Ishte shumë kënaqësi që ishte mëngjes me mua në 7:05, uroj një ditë dhe javë sa më të mbar. Kjo është gjithçka e përgatitur për emisionin edhe për ditën e sotme. Ne do takojmë sërish nesër në po të njëjtën orë. Ndërkohë tani do të jeni me Çenkuelën krenarin me të ftuarin e tyre edhe për ditën e sotme në rubrikën Parecet. Jemi së bashku nesër, mirupafshim.